Një film i animuar së shpejti do të publikohet në kinemat shqiptare e në për festivale ndërkombëtare, bëhet fjalë për Djepin. Ne do të bashkëbisedojmë me regjisorin dhe prodhuesin e tij, Valmir Tertini, me të cilin do të ndalemi dhe tek një produksion që tashmë është finalizuar, një dokumentar artistik për figurën e ndritur të aktorit të madh shqiptar Bekim Femiut. Valmir, kënaqësi që së bashku për Syri Televizion do të flasim rreth një produksioni filmik që është në proces pune tashmë. Është një film i animuar që së shpejti do të njohë dritën e kinemas po e quaj, një film që ka si simbol qendror e kryesor Djepin. Si ka ardhur ideja e frymëzimi për të sjellë një produksion të tillë që duket shumë interesant? Ideja në fakt nisi para shumë kohësh, mund të them diku ka qenë viti 2018, kur në trevën e Opojës takoj një grua plak e cila po përkundke një bebe aty tek Djepi dhe u frëmzova, ishte dimër, një borë e madhe në trevën e Opojës në Kosovë, edhe thash që do realizoj një dokumentar, pra fillimisht ka qenë ideja që të bëhet një dokumentar i shkurtër observativ, por ne aplikuam nga këto thirrjet që bëhen në përbashki, dhe nuk fituam si dokumentar. Pastaj, së fundmi, kemi filluar të punojmë me projekte animative dhe tham pse mos ta bëjmë film të animuar Djepin. Dhe kështu ndodhi, ne filluam, realizuam, domethënë, pak a shumë mizanskenën tek filmi dhe po punojmë gradualisht. Pra në fokus është Djepi, Gjyshja dhe Ninullat e gjitha treva shqiptare në Kosovë dhe Shqipëri. Unë thash pak më herë që është një ide shumë interesante sepse na kthen tek identitarjat e shkuarat e te tradita në një kohë kur bashkësia duket sikur po e venit atë që na përfaqëson më së tepërmi. Po sa e vështirë është që të krijosh produksione të tilla, filmike, të animuara në këtë kohë për më tepër me një temë që do të thotë shumë për ne. Është shumë e vështirë, filmi i animuar është shumë specifik, prandaj edhe kemi prodhime të pakta, si në Shqipëri, si në Kosovë, pashtu dhe do thoja edhe në gjithë Ballkanin perëndimor. Mirë po, kohë të fundit programet janë lehtësuar, si bëj për shembull animacioni 2D ose më pas 3D me programe. Tani, për shembull, kemi një program tjetër, ne punojmë me programin 3D Blender dhe po thuaj se pak a shumë është ndoshta më thjesht, por filmi animuar të lënë një mundësi të jashtëzakonshme eksperimentale, sepse ti e krijon një, siç e kemi krijuar ne, një shtëpi, një vendodhe dhe pastaj lëviz nga këndët të cilat ti do që të marrësh ato lëvizjet e kamerës që i përzgjedh. Për krijuesit gjithmonë është shumë e shtrenjtë ajo që krijojnë, apo jo? Gjithë produksionet, në këtë rast i njeh shumë mirë filmin e kinematografin. Sa e rëndësishme është, Valmir, që në këtë kohë ti mishërojmë, të qëndrojmë të traditat e ajo identitarja, dhe pse pikërisht Djepi duhet vinte në këtë kohë? Pse duhet vinte në këtë kohë? Ndoshta ashtu ka qenë shkruar që të realizohet, po definitivisht gjithmonë mua më kanë pëlqyer këto tema, ndoshta temat e guximshme. Ka gjithë realizimet filmike të cilat kanë pas, janë munduar të prek ca tema të cilat për ndërkombëtarët janë një wow. Duke menduar idenë e filmit, mendoj edhe festivalet. Edhe mendoj për këtë arsye, mendoj që Djepi do lulzoj tek pjesa e festivaleve të animuar. Po sa i përket këtyre kinazve apo me që përmende dhe festivalet në mbar botën, sa unë e di që gjithmonë i mëshon shumë kësaj pjesës së festivaleve dhe është shumë mirë që edhe vepra dhe këngëtarja e shqiptarëve të njihet e të shihen në mbar botën, produksionet sidomos filmike. Në syrin e të huajve, si mund vi ky film i animuar sipas teje? Pak a shumë nga që bashkëpunojmë dhe me të huaj dhe ju duket shumë interesante se si në një djep mund të vendoset një bebë dhe të tundësh. Në disa shojnë jo të mirë, sepse nga këto levizje femija mund
ketë pasoja, por ne jemi rritur ashtu mund të them, ne jemi rritur nga një tundim në djep, ne jemi rritur nga ato një nullat të cilat kanë shumë kuptim për jetën, ose ka një përmbajtje e cila në vazhdimësi të jetës na përball, edhe sikur i marrim ato mësimet e para, nuk e di sa përdoret deri tani djepi në kod që po flasim, mirë po vetë si objekt djepi, po ashtu një nulla dhe ajo gjyshja e cila tun djepin dhe njëkohësisht bën edhe 2-3 punë tjera, për të uhe ishte fantastike deri më tani nga ata të cilët kanë pasur kontakt të shojnë. Sa e vështirë ka qenë kjo pjesa e të integruarit dhe të ninullave? Si mund të integruosh ninullat në një film të animuar? Sa kjo është shumë interesante. Ninullat është thjesht është domethënë narracioni ose ajo që këndohet është e paraqitur me ninulla, sepse pothuajse i gjithë filmi, madje shifet edhe nga pamjet, është krijuar pak a shumë si realitet. Vetëm nga personazhet ne e kuptojmë që ky është një film i animuar. Disa objekte i kemi marrë nga ekzistenca, domethënë i kemi skanuar, disa i kemi gjetur, i kemi blerë nëpër internet, ndërsa djepin nuk i kemi gjetur ose gjyshen. Tek ajo shamia në kokë, vetë animatori Endi Hoxha e ka lidhë, ka është bërë një punë e arzakonshme, ose tek të ngjerja me qumsht. Pak sa jemi unik, ndoshta në këtë aspekte duhet një krimtari e madhe që të arrim identitetin tonë. Kur pritet të finalizohet gjithë kjo punë voluminoze dhe madhe? Në këto kohë kur po them produksionet të tilla filmike në Shqipëri thuajse nuk janë realizuar ndonjëherë. Dëshira ishte e madhe që ta nisim dhe ta realizojmë. Ne kemi pas një mbështetje të vogël nga komuna e Prishtinës. Për momentin nuk është që kemi ndonjë mbështetje tjetër, por vetëm nga pasioni për të realizuar një film animativ të shkurtër, jemi duke punuar. Po thuaj se shumica e punës ka mbaruar. Tani po presim edhe pjesën e lëvizjeve të kamerës pasi që është krijuar skena, edhe pjesën e renderimit deri në fund. Mendoj që nga fundi i vitit do ta kemi filmin djepi të mbyllur dhe do jetë i gatshëm për festival. Tani nuk mund të lëm pa përmendur një tjetër sukses në karrierën tënde, një sukses i një pune të gjatë, të mundimshme, do të thoja, ajo e përfundimit edhe e vënjes në fond, po them të një amaneti, jo vetëm të një artisti të jashtëzakonshëm siç ka qenë Bekim Femiu, por për te kësaj edhe të gjithë shqiptarëve që e njohin apo dhe brezave të rinj që nuk e njohin dhe aq figurën e tij. Ka pak kohë në fakt që është publikuar traileri i një pune që të ka kushtuar shumë kohë, shumë mund për të bërë deri në fund, po them, për të sinkronizuar gjithçka mrekullisht. Ashtu sikurse punojnë kineastët e vërtet. Si ndihesh? Është pak të thuash se besoj deri më tani ke pasur ato momentet e urimeve të gjata për këtë punë voluminoze që është dashur shumë kohë. Si ndihesh? Me 15 qershor të këtij viti ne publikuam trailerin zyrtar të dokumentarit tonë të gjatë artistik për Bekim Femiun. Me këtë publikim të trailerit zyrtar ne edhe e mbyllëm pothuajse dokumentarin dhe tani jemi para një përgatitje të një premiere të madhe në Tiranë. Dhe po ashtu kompania distribuimit po punon që filmi të ecë sa më shumë nëpër festivale ndërkombëtare. Ndjesia është jashtëzakonisht e mirë. Ne e nisëm dokumentarin që ta mbyllim shumë shpejt. Po në fakt ndodhen shumë gjëra, mos financime, pastaj erdhe pandemia, ju e dini sepse ne kemi biseduar që filmi do vinte për 10 vjetor në ikje së Bekimit, ndërsa tani më janë bërë 30 vite nga ikje, por në këtë version që kemi dokumentar nuk do ishte në atë kohë, kështu që jam jashtëzakonisht i lumtur që filmin e kemi në këtë version, është një dokumentar gjatë, 66 minuta, i gatshëm për distribuim, për shpërndarje sa më shumë në festivalin ndërkombëtar. Si vjen figura e këtij artisti të madh me famë ndërkombëtare dhe që ka qenë një fytyrë, po them, përfaqësuese dhe dinjitoze shqiptarëve nëpër botë. Si vjen? Çfarë zbulon shikuesi në këtë dokumentar? Edhe po them
diçka ndryshe nga dokumentarët e tjerë artistik. Si e keni konceptuar gjithin? Figura e bekim fëmijët është keq kuptuar, mund të them sidomos nga Kosova, edhe pse në Shqipëri e njohim pothuajse më shumë nga Odiseo, nga serialet e tjera të cilët janë shfaqur këtu, kur ishte koha që Shqipëria shifte nga italian. Si vjen filmi? Filmi vjen me vdekjen, dhe më thënë kemi hyrje vdekjen, pastaj lindje, edhe deri te kulminacioni i bekimit. Filmi është gjëruar në 6 shtete, litet 3 gjuhë, filmi nuk ka fare narracion, në film nuk është përdorur asnjë fotografi, pothuajse është gjithçka video dhe filmat nga arkivet të cilët kemi pas konsulentin ton Edmondi Sufi, dhe janë pak a shumë në këtë formë. Për një sipërmarrje të tillë që thej që ka qenë shtrirë në kohë, që është dashur shumë punë për gjatë këtyre viteve, një pyetje më lind tani sikur është ti, aty ka pasur personazhe që kanë rrëfyer takimet me të, apo mënyrën se si e kanë parë ata këtë personalitet të aktrimit shqiptar, si vjen nga ata që e kanë njohur bekimin dhe që kanë luetur pastaj edhe në teren me të? Arsim Femio është vllau i Bekimit, i cili tregon në detaje për familjen, nga babai Ibrahim Femio e deri tek lëvizjet që kanë pasur pothuajse të gjithë anëtarët e familjes. Gruaja e tij tregon për raportin gjatë studimeve, marrëdhënien e tyre deri në krijimin e familjes. Miqt, kolegët tregojnë në detaje se si ishte Bekim Femio në të vërtetë. Edhe kjo tregohet domethënë nga njerëzit adekuat të cilët kanë qenë afër Bekimit. Pothuajse nga gjithë intervistat që kemi pasur, 4 ose 5 të intervistuar vetëm nga për shkak që projekti u zgjat në kohë, edhe kanë ndëruar jetë, madje edhe vëllau i Bekimit para pak javësh iku. Është shumë interesante kjo punë dhe kjo sipërmarrje kaq e madhe për të krijuar edhe po them për të përfaqur figura kaq elitare për Shqipërinë edhe që janë një zë i fortë edhe që e kanë shpalosur po them gjithë talentin e tyre në mbar botën e për rrjedhoi janë edhe krenarie shqiptarëve të Shqipërisë. Po sa e vështirë ka qenë Valmir po them që të cëmbisje apo të grumbulloje materiale edhe puna e gjithë përgatitore për të sjellë këtë dokumentar artistik të vështrirë në kaq kohë e me kaq mund sa që e përmënda dhe the. Ishte shumë e vështirë sepse edhe vetë personazhi, karakteri i Bekimit, pra nuk është që është shfaqur shumë. Kishim fotografi, e ndërkohë nuk doja të përdorja ato. Video kishim shumë pak nga arkivat të cilat i kemi mundur t'i gjejmë dhe t'i zbulojmë. Madje ne kemi hapur edhe një grup arkivor për Bekim Femio, por shumica na kanë ardhur fotografi, ndërsa qasja e dokumentarit nuk e pranon atë, sepse ne nuk donim që fotografit të dilnim, pra të përdornim vetëm video. Jemi munduar, pjesa e arkivimit ka qenë pothuajse një departament në vetë për nga ana edhe ulumtimit edhe e përzgjedhjes. Me këtë pjesë është marrë Edmondi Sufi edhe grumbullimin e filmave ku ka luajtur Bekimi, edhe pastaj kemi edhe disa prapaskena ekskluzive të cilat nuk janë shfaqur deri më tani. Nëse do flisnim për një dëshmi rënqese nga gjithë kjo kohë ku ti ke humbtuar, ke studiuar figurën e këtij personaliteti, cilën do veçoje Valmir? Bekimi ishte pak a shumë si karakter shumë i vështirë. Pse i vështirë? I vështirë në aspektin sepse donte shumë, donte maksimumi. Kjo tregonte edhe nga që ishte një yll i madh edhe nuk ka pasur edhe bashkëpunime pothuajse me shqiptar. Do shta nisi të bashkëpunonte, po mos serioziteti i tyre nuk e le. Edhe gjatë realizimit të dokumentarit, kam menduar gjithmonë si kur Bekimin e kam këtu, në mënyrë që dokumentari po bëhet për një figurë të jashtëzakonshme të madhe,
edhe që t'jap maksimumin, edhe ashtu si që kam ideu, pothuajse të realizohet, dalë si final. Si është parë figura e ti në dy kohë? Gjatë regjimit diktatorial edhe sot, po them në demokraci. Më thej që në Kosovë figura e ti është keq interpretuar, po në këto dy prizme kohore, si është parë? Në fakt, figura e ti është madhështore, po thuj se gjithandej edhe në Evropë edhe në Kosovë figura. Po ndoshta këto aspektet personale kanë mundur ta gjykojnë paksa. Për këtë arsye po them filmi është një vërtet e madhe. Po ta shohim filmin dokumentar do kuptojmë karakterin e Bekimit, do kuptojmë Bekimin dhe këto keq kuptimet do largohen nga perceptimet tona që janë krijuar. Bekimi ka qenë një yll i cili ka shkëlqyer prej filmit të tij Mblesi i Bublave, madje ka sfiduar veten në shumë produksione të mëdha, siç është pothuajse gjysma e karrierës së tij është realizuar në Itali, ku është vlerësuar shumë. Edhe pastaj edhe ka sfiduar veten deri në Hollywood, ku ka bë edhe disa filma me buxhet gjigant. Kur do të shfaqet filmi në kinemat shqiptare dhe pastaj e pret një udhë gjatë nëpër festivalet ndërkombëtare apo jo? Ne kemi menduar në këtë formë. Fillimisht ta kemi një premierë në Tiranë, pastaj mund të shfaqet në disa vende të ndryshme si pjesë organizimit. Njëkohësisht gjithmonë të bëhet distribuimi i filmit, ku do më shumë se një vit të dërgohet nëpër festivale, sidomos ato të kategorisë A që janë synim për ne, dhe pastaj mendoj që do jetë i gatshëm edhe për kinema në Kosovë, në Shqipëri gjithandaj. Unë të falenderoj për intervistën dhe uroj që të gjitha projektet të ecin mbar e të vazhdosh me këtë pasion që krijon edhe bën gjithçka. Se nuk ka më bukur se kur po them profesionisti një fushë ka pasionin e jashtëzakonshëm që e reflekton dhe në punë. Faleminderit juve për kohën dhe hapësirën.